e u lekse dhe policia e Kosovës kanë kryer bastisje në shtëpitë e familjes Elshani, në Ozdrem dhe në qytetin e Pejës. Zëdhënësja e policisë e u lekse Dragana Nikolic Solmon tha për gazetën Jeta në Kosovë se këtë mëngjes policia e Kosovës ka kryer 6 bastisje në rajonin e Pejës, lidhur me një hetim për vrasje, dhe se gjatë operacionit janë konfiskuar disa armë. Si pasaj, hetimi është duke u theshur nga një prokuror ndërkombëtar. Sipas policisë së Kosovës, gjatë operacionit janë konfiskuar 2 revolje, një pushë gjuetie, 147 fishek të kalibrit të ndryshëm, ndërsa si prova janë marrë edhe disa shtëpiza kompjuterësh dhe dokumente të ndryshme. Komunikata shpjegon se pas bastisjeve nuk është arrestuar askush, por provat e marra do të ekzaminohen. Në këto bastisje kanë marrë pjesë 10 rapistarë të njësive speciale të policisë së Kosovës, kurse operacioni është drejtuar nga një prokurore e Ulexit, e cila nuk ka pranuar të komentojë arsyet e këtyre bastisjeve. Dhe nëse këto bastisje vijnë pas vrasjeve të fundit në qendër të Pejës. No, sorry, thank you. What is your comment about this? Familja Elshani është në gjakmarrje me familjen Kelmendi nga Peja. I vrari i fundit është Valdet Kelmendi, rreth 28 vjeç, i vrarë më 21 mars të këtij viti në Pejë. Vrasja e tij nxiti reagimin e qytetarëve pejan që brengosen për mungesën e sigurisë në këtë qytet.